as ta bëj rolin avokatit atyre deputetve dhe as ta amnistoj as njerin prej deputetve, por thjesht duke u nisur edhe prej vetës, tjeni të bindur që ka arsyet ndryshme për cila deputetet mungojnë, duke i përjashtuar uftimet zyrtare ose ndodhë që shumë her organizohen dëgjime publike mm. ose puntori në kuadrë të komisioneve parlamentare dhe qëllojnë ditëve kur edhe caktohen se oansat, kështu që ndonjëherë njërë edhe është e pamundur mundur të lëvizet për i tyre për shkak të rëndësis për qenë pjesë marës në ato organizime që bëhen për joanës të kuvendit. Do të të ka arsujet të ndryshme pëse ndonjëherë njërë edhe dështon korumi, por prap poja me vedishme që për para shdo gjëjet jetër duhet të vend të pjesë marja jonë në kuvend të Republikës o Kosovës dhe të mbajmë përgjësin tonë si deputet që e kemi edhe para qytetarve. E, tani, ka një që shumë të diskutueshme me ndërmjet vetëvendosës për asa përket kodit civil dhe pritet që Ministria Ministrija Drecisë që vërja së sërështë të asjel në kuvend me ndryshime, vetësa ndryshime, por pika e kontestuar do të mbetet. Kjo është qarja madhe në lëvizin vetëvendosje. A do të ndryshme në gjerat? A do të akaloj sa parlamentare kodin civil? Uh, uh, nuk, uh, nuk mund të flasë në emër të asë një rritë deputet tjetër, unë mund të flasë vetëm për vetën time dhe për votën që unë uh, do t'a ajapë për kodin civil, ndërkohë që nuk mund të themë se si cili do tjetë qëndrimi i deputetve, sëpse ju e keni parë që një pjesë e tyre në soansën kur është votuar, kur është dhe në votim kodit civil, kanë votuar edhe kondër edhe një pjesë e tjetër e tyre kanë abstenuar, Uh, unë kam po që një pies e deputetve kanë ndryshuar qëndrimin e tyre dhe kanë jo po. deklaruar që do të votojnë kodin civil, do në mendoj që shumë e rëndësishme që kodin civil të votohet brenda kuvendit të Republikës Kosovës, uh, por me gjitha të pritet të shihet cili do tjetë qëndrimi i deputetve në përgjithsi, sepse kemi pasur deputet uh, edhe nga partit e tjera opozitare që kanë votuar kunder, dhe uh, që besoj që ndoshta një pjesë e madhe tyre dhe ka ndryshuar uh, mendimin. Pra, edhe për, për këtë nuk ju duen votat të uzidës, pra nëse ju të gjithë shkoni në salë dhe keni votat me 29 vota e kaloni kotin civil. Po, me gjitha e të... A besoni që i keni, pra me këto ndryshime, që pëthoni që të sa deputet, a besoni që i keni votat të me aftushme për ta të akaluar? Të thamë të drejta, në personalisht nuk jam marrë me këtë qështje dhe nuk në është se vërë. i kam numruar, po, deputetet... Këtë duhet të bëjë shefja grupit për alimtarve? Sigurisht dhe besoj ja? që e ka bërë, uh, por uh, ajo që e di, po e përsëris edhe njerë është që ka disa deputet që ka ndryshuar qëndrimet e tyre, dhe që Pse, bëvesoj... U është bërë presion? Jo, a, absolutisht a po jo. Apo u e ndën argumentet uh, e të temi? Shiko, në kohën kër është votuar kodit civil, unë s'kam qenë fare në hmm. kuvend atë periud, dhe mu s'kush... Pra, kështë është një vot më pak, i bje, sepse... është një vot më pak, pa, sepse unë s'kam qenë, kam qenë në, në pushim të lindjes dhe s'kam qenë fare në kuvend, Për mua asë kush asë njëherë nuk më ka telefonuar, apo nuk më ka shkruar, apo nuk ka kërkuar mendimin tim për atëse si do tjetë vota ime për kodin civil. Që që duke bazuar në këtë, besoj që Por nuk kush, ka... Për kjo është diskutuar në grupin parlamentar? Uh, po, edhe ka fakt, pasur diskutime... në Kërën ministri Kurti edhe në seansë të ku vendit, të ka përthirit e përtetve që... Po, për, sigurisht, se, se mendoj në shumë në që shumë e Ju e dini që është përmendur edhe brenda raportit të progresit kjo qështje. Dhe më thonë është qështje shumë e rëndësishme që prejkë drejt për drejt të drejtat dhe lirit themelore të njeriut. Më të nështë jashtë zakonit shumë e rëndësishme, po... Uh... Jo, presionit ka pasur edhe publike, zonja Jusenit, uh, sepse... Jo, fakt... nuk i, i quaj i presion, ato ndoshta e në ma shumë thirje okay. publike të krye ministrit për të mbajtur që ndrem pro kodit civil, po, pro por, prezisit, por. Nuk, nuk besoj që, që kanë që e në presion. Në fakt, nuk ti nësë të këndi që në mbledhe në këshillët për gjithë shumë ku krye ministri Kurti, kryetari për vëse mbajti fjalimin, por a i paralajmëroj që ata që shkojnë kunder politika për të qeveris, në fakt nuk do tjenë në listën për deputet të zëve të ardhshme, e tha vetë zoti Kurti publikish? A, dhe kjo sh... u pa nga shumë deputet si një thirje ose një, si një mundësi për të lerguar nga vetë vendose? Uh, Ta jemi pjesë e një grupi parlamentar, kemi garuar me listën e levizjes vetë vendosje, uh, jemi pjesë e kuvendit sepse kemi marë për krajen e 51% të qytetarëve të Republikës Kosovës, uh, kemi bërë fushatë në duke u thirur në zotimet cilat bashkarisht i kemi shkruar, dhe për cilat jemi të thiru që bashkarisht i qëndrojmë brapa. Këto zotime ne po i bëjmë sot si qeveri dhe po i japim votën si kuvend, si legislativ brenda për brenda kuvendit. Që që mendoj që i kemi obligim, si cili prej neve që ti qëndrojmë prapa politikave tona, për cilat kemi kërkuar votën bashkaresht, një si kurse krye uh, aktual një si kurse ne që di kur kemi qenë pjesë e listës e tani jemi deputetë Republikës të Nësi Kosovës. Nësi i pysnit sa prej deputetës e Eman Ramani uh, ose të tjerët, ata thonë që ne nuk kemi garuar për të lejuar martesën e personat të gjinis e njëtë. Nuk e kemi përmendur ndonjëherë një herë gjatë fushatës një gjatë të tjilë, por uh, sigurisht kështë mendimi im, mm. deputetet tjerë mund të kjerë mendimet të tjera, ma di keni parë që edhe po e ndojnë publikisht për. mendimin e tyre ndryshe, që mendoj që është në regull nuk ka ndonjë problem këtu, Ne edhe brenda grupit parlamentar debatojmë e diskutojmë vazhdimisht për që është ndryshme dhe ndojnë mendimet tona ndryshe, diskutojmë, argumentojmë, nuk është ndonjë, ndonjë gjë për të shqetsuar, po mendoj që mendimi ndryshe edhe i shërben demokracisë edhe në shërbeneve si grup parlamentar i është zakonisht shumë, Kështu që nëse ndo prej deputetve të tjerë me ndonë ndrysha, të kanë po besoj të drejta e plota bëjnë një gjithë të tjilë, kjo është mendimi em dhe unë kështu mm. besoj që do të duhet të funksiononim gjithë ne. Do të përës për dialogun në pjesën e fundit, mund të ketë një